Vim të pisa e Shqipërisë, mos mbajmë i gjatë, unë, se të thashtë dhe të diskutojmë dhe tjetë. Qëfar rezulton? Rezulton që grupi ka kryer, ka patur kontakte shumë të forta me njërës edhe të elitës politike, por dhe të biznesit dhe pushtetit në Shqipëri, dhe qëllimi tyre për Shqipërin ka qenë kryesisht investimi në projekte të cilat do të mundësoni në tyre pastrimin e parave. Në një nga këto takime, i cili është dokumentuar nga Prokuria Federale Belge, kanë udhëtuar nga Europa me avion privat në drejtim të Arubës, Antilet Holandeze, pra takimi është bërë... Ishull i vogël. Në një vënd, sepse ata dyshonin dhe për dejan amerikane, pra që tishin largë edhe amerikanëve edhe europianëve. Në këtë takim, dyshohet që ka marrë pjesë një bos shumë i rëndësishëm i krimit organizuar, shqiptar, i cili qëndron në Florida, në Miami. Emër Jedim? Jedim, ylli, po pasaj do fillojnë deri... Kjo i lidhur me tokën e... Me tokën e... Ai 30.000... Me 30.000 metra tokë të generalit të italisë. Për ne, mos e hapë, mos fillojnë misionin nga e para. Shpallur investitor strategik Shqipërin. Ylli, mos më bëj që të fillojnë misionin nga e para. Më të mbarojnë. Kuptoj. Sot, javës tjetër, shumë rëndësishme. I thoi atit Amerikës në asili pyëtjit, vazhdoj. Tani, pra, këta nga Florida, këta tjerët nga Mallorca, ta nga Shqipëria, ka marrë një avion privat, ta të Europës, aja Amerikës ka marrë avion një qëndej, janë takuar nga Aruba. Në Aruba kanë diskutuar, qëfar procedura është duhet në Shqipëri për të marrë një lejë ndërtimi, për të ndërtuar një kull të madhe, e cila do të kishte një vlerë shumë të madhe në para. Parat ishin gjetur, ishin kesh. Gjithë problemi ishte si do futeshin në sistem. Dhe kush janë njerëzit që do të marrin përsi për këtë gjë. Dhe kjo është kapur nga Prokuria Belgje. Tani, problemi që ndronë. Me përgjime, kanë qenë këta me Sky i SS? Jo vetë me Sky, se Sky nuk përgjohë, i Sky janë marë tekstet mbrapa ju. E kanë gjetur atë pjesë. Por, problemi ku që ndronë ylli? Sepse prokurorit belg nuk intereson që atë do ndërtojnë atë në Tiranë. A i jeton për krimet që kanë ndodhur në mbretërinë e Belgjikës. Këtu së mbeze se... Dhe tani, po pra, ky është problemi. Prokurori belg heton që ata kanë futur në mbretërinë e Belgjikës, njerë kanë futur 7 tonë, njerë kanë futur... Kjo i duhet, kjo i duhet. Njerë kanë futur gjysë tonë. Pra, Belgjika heton krimet, se s'mon të hetoj krimet që kanë ndodhur në Shqipëri, apo kanë ndodhur në Amerikën Latine. A i po heton për krimet që kanë ndodhur në mbretërinë e Belgjikës. Dhe ky është problemi i madh në këtë histori, që a kanë bashkëpunuar këto tonët me Belgjikë, me qenë se ata kam kryer gjithë volum të madh hetimor dhe kanë materiali i cili mund të ndihmoj një hetim që do të nisë nga Shqipëria, dhe ky hetim i Shqipërisë pasaj bashkohet, ndërthuret me këto që folëm në pjesën e më pashme të emisionit, pra me kullat që ngrije, me vinçat që janë përqendruar këtu, me parat që ne nuk e dim nga vinë, me çmimet që shkojnë kacafiu, dhe pse vetëm industria e ndërtimit lulzon në këtë vend, dhe në vend që të bjerë qmimi për metë katror, në the kundër të angrijet. Pra, e gjithë kjo të bërë, gjithë të panoram për të dushmorë që kjo jetimi i Shqiponja të Zeza në Belgjikë, në Bruxelles, Belgjika për jeton për pjesën e vetë. Ne në intereson që të zbërthej kjo gjë, mundësisht të ngernim dhe dosin Italisë, dhe dosin e Kroacisë, dhe dosin e Spanjës, dhe dosin e Gjermanisë, dhe dosin e Hollandës, dhe të kryon një panoram me kë kemi të bëjmë. Sepse, këta që kanë bërë krimin atje, janë atje, s'kemi që u bëjmë në këtë. A kanë lidhje bosë të organizatës me politikanë të Shqipërinë, në përgjime përmende në dhuratat shtrejnëta për politikanë dhe biznese për pastrim parasë, që thamë. Por dhe dhuratat shtrejnëta për politikanë. Ky personi që thashu nga Gjermania, i cili ka hotele, ka në Mallorca i ka përqendruar një pjesë biznesit të tij. Në fakt ai kontrollon industrinë e lojrave të fatit. I ka dhe në Evropën qendrore, ka guxha, më sa di un rritë kazinosh. Në Shqipëri ka miq shumë të rëndësishëm. Un po ta kujtoj si emrat e tij do të vinë mend se do të kesh qenë ulur diku me atë. Padyshim, nuk i kesh shpëtuar dot. Se ka qenë afër kryeministrave tan, dhe ish president. Ky quhet Bashkim Osmani. Jan vëllezërit Osmani nga Hamburg. Dhe... Me di këta, unë s'kam patur në një rethan me ta, por... Je ki qenë rastit. E di, kam dhe gjurë vazhdimisht, por jo, po janë më thërë, janë shumë të zgjeruar. Dhe kjo është kapë në... Shumë influentë. Kjo është kapë në Kroaci, dhe është ekstraduar me një në Spaj. Pra, kjo është njëri që ka lidhe shumë të forta në Shqipëri. Ka patur, ka lidhje jashtë zakonisht të forta. Jam i qartë. Dhe ka lidhje të cilat janë evidentuar atë. Vetëm piktura që janë gjetur, ati nuk ja kontrolor gjitha to që ka, prona dhe banesa. Por vetëm pikturat që janë gjetur
në hot tech impresionist, hoteli. Impresionist dynja e atë. Se ti i njef pikturat, pra aty janë gjetur piktura që ata shkojnë, ata thonë që shkojnë diku tek në fillim i vlerësuan 5 milion, po policët nuk kishte marrë vesh shumë, 5 milion euro, më mbrapa shkuan deri në 17 milion. Bëhet fjalë për 86 piktura, por ende thot kërkojnë një vlerësim tjetër nga galeritë, pra nuk janë shumë. Nuk është as në gjë më. Tani vim te dhuratat. 100 milion copa. Aty jo. Aty ylli pretendohet që është dhuruar një orë me vlerë 400 mijë euro. Ja, që është politikan vetëm. Është dhuruar një personazh nga Shqipëria, një personazh politikan. Por nuk identifikohet. Dhe këto emra identifikohet. Nuk identifikohet. Por aty ka një sër, për shembull, aty janë paguar pushime të tyre, janë paguar pushime me jahte, janë paguar sepse edhe pjesë e industrisë tyre, pra ishte marrja e kokainës nga Amerika Latine me jahte, me mjete, me avion të vegjël, pra ishin çik avangardë edhe në narkotrafik. Kështu që ky është një hetim shumë kompleks, hetimi belg është thjesht për aktivitetin. Për hallat e vet, a? Ata kanë përdorur dy portet belge, Antwerpën dhe Gentin. Që përdoren vazhdimisht për... Kanë përdoren këto dhe Belgjika për jeton për e sa vetë. Por dhe Belgjika vetë dhe prokurori kjo që i ka bërë këtë hetimin, ka hasur në problemen sepse hetimi shishtri, thashtë, ka vepruar në 7 shtete dhe aji nuk është në gjëndje që ti koordinoj në gjitha këto vënde, se zdo shtetë ka legislacion e ti. Dhe fundit, që di e madhe është që gjithë kjo hetim ka që madhë dhe Shqipëria ka qenë largë të jetimi, edhe pse janë përfshirë ka i shumë personazhe nga Shqipëria. Kjo është një pikë pyetje, unë uroj që të na çuditë më vonë që ta kenë referuar dhe po hetoj në Z. Do të ishte shumë interesante, por thash kemi të bëjmë me personazhe që na çojnë te këto që është e rëndësishme. A mund të diçka të vogël sepse unë ndoqja po këtë do të them për shkak të interesit e ndoqja edhe tek mediat belgë të erë të lëja lexova në fakt. Është një medium belg, i cili përmendte dy emra personazhe, një me emrin Alfred, tjetri me emrin nuk e di se si e kishte emrin tjetër, po më bëri përshtypje një gjë që në përgjimet e tyre kishte dalë Edi Rama. Pra të dosja ata flasin për Edi Rama. Po, dosja hetimore të dosja flasin për kriminalistin tani, ëh, se jo, atëre kush ishte puna të paktën le të themi mënyra se si ata kishin sqaruar gjithë dosjen, thoshte që ky personi i parë, që tani nuk më vjen në mendje emri, po dhe Alfredi, ishin të dy persona që kishin një detyrë. Të gjenin lidhjet me biznesin, thoshte aty tek raporti, të gjenin lidhje me biznesin dhe politikën. Se ata kanë ndarjet e tyre. Ah, bravo. Pra, këta të dy nuk merreshin as me transmet me këto i totane që cilin nga ku diunë. Këta merreshin vetëm me pjesën e pasrimit parave. Ata kanë lidhje me politikën në Kosovë. Ka qenë kështu. Do të thonë ashtu po. Arlind ka dy fjalë secili, ëh. Po. Arlind, sepse duhet të dilet kjo që për të kuptuar se sa të thella janë, domethënë sa thellë mi futur, ne mjafton të shikojmë raportin e fundit që ka ardhur nga OSBE-ja e fundit e miratuar të pak, në për vitin 2022. 84% e ndërtusve nuk kanë para për të ndërtuar, në bilancë. Nuk ju drejtojnë bankave, kuptohet nga vinë të para. Do me dhe 84%. Tani prit, tregu i ndërtime në Tiranë, sot është 1.6 miliard euro. Në vit. 1.6 miliard euro në vit, është tregu i ndërtimeve. 84% e 1.6 miliard euro. E 1.6 miliard euro e janë 1.3 miliard euro, më të gjokë të. Pra, do të kuptosh se sa e madhe është kjo? Po marrë vetëm Tiranë, nuk po futëm një ugë, vetëm Tiranën. 84% e ndërtimeve janë 1.3 miliard euro. Për të pasur një ide se qëfar jemi duke folur.